Selamu alaikum, fillimisht. Aleikum selam wa rahmatullah. Na vjen mirë që gjetëm domethënë këtë xhami të vjetër që qytet Gjakovës. Mirë se jemi me disa mysafirë të Shkupit që jetojnë përkohësisht në Belgjikë. Dhe na vjen mirë që domethënë këtë ditë Ramazani e bëjmë edhe këtë vizitë, do të takojmë gjithashtu edhe me ju si imam që shërbën këtë xhami. Do të shkon normalisht shumë e mirë për ne dhe edhe për gjithë besimtarët që kanë dëgjuar emrin xhamia Adumit, mirë po nuk kanë informata domethënë të mjaftueshme. As pikarjet emri, as më thonë pozitë e kësaj gjami, kështu që sa minuta do më që kemi në dispojnë, do shtë të nga këshirë, di mu fërë një shërin. Fillimisht, ju dëshiroj mirë se ardhe, unë e unë Florim Elova, pe Janës Gjilanit, këtu imam, në gjami në Hadumit, që gjamia me vjetër e Gjakovës, dhe një kosisht që edhe simboli Gjakovës. Quhet Xhamia Hadumit, mbas ndërtuesit e saj, Suleiman Hadum Efendi Aga, që ka qenë shqiptar i një fshati të Guzë këtu në periferi të Gjakovës, që së fundmi është gjetur edhe vorri nanës së saj. Pikërisht në kohën kur janë mballë konvertimet. Kjo xhami është ndërtuar tash në vitin 1594-95, është xhamia e parë në rajonin e Dugagjinit. Qysh në këtë vit Suleiman Efendi është një histori e njohur që shkon në moshën 3 vjeçare në Turqi në kohën e Sultan Murat III. Ku rrim për 27 vjet atje, në moshën 30 vjeçare, i kërkon një fondacion për të bërë një diçka në vendin e tij, dhe sultani i ofron, domethënë lira që kanë qenë mendena të kohës, dhe kur vjen me ndërtu xhamin në këtë vend ku është këtu, kjo tokë ka qenë një katoliku të quajnë Jakvula. Familja më e vjetër e Gjakovës është Vula. Dhe ky i thot tashesun në këtë vend për xhami, meqen këtë kohë nuk ishte ende fshat. S'kishte ende emërtim ky vend. Ishin dy lagjet, lagja e spitalit dhe lagja e Peskotës, rruga për Pej. Dhe u planifikua që xhamia të ndrejset mes këtyre dy fshatrave, pikërisht buz lumit, krena që kalon për Gjakov për të marrë abdes. Okej. Okay. Dhe kur vendosin për t'ia shitën këtë tokë Jakvula, thotë unë tashes këtë tokë për xhami por me një kusht. Kushti ka qenë që kur themelohet qyteti, fillimisht fshati, me marr emrin tim. Si ndodhi Jakvula, Jalkova, pastaj u bën ndryshimi shkonën Jalvuka, Jakova dhe me nga serbishta Gjakovica apo Gjakova. Se origjinali është Jakova dhe njëkohësisht ekziston edhe në Gjakov shoqata e intelektualëve të Gjakovës, Jakova. Jo Gjakova. Po siç e thon. Po si hotel e kam botash Jakova, domethënë për me aksion emrin. Do thotë kemi hotelin më të njohur dhe restorantin më të njohur në Gjakov që quhet Jakova, me specialitetet më të mira këtu në Gjakov. Që pikërisht midis Gjakovës. Dhe nga kjo xhami u themelu mahalla e parë, mahalla Hadumit. Që tani për tani ka afër 500 shtëpi. Dhe në fillim të shekullit, do thotë 17, kjo u ndreq në fund të shekullit 16, u bë edhe qytet. Dhe ishte kushti kohës që për të shndruar një fshat në qytet duhet të kishte mbi 700 shtëpi. Dhe jo la edhe emërtimi dhe u bë, domethënë, nga kjo fillimisht është rasti ndër të rrallët, ndrojet shqiptare që të bjen një xhami ta themelon një qytet. Se zakonisht kanë qenë qytetet pastaj i mbash xhamiat. Kurse këtu është rast unik që kjo xhami ka themeluar këtë Gjakovën. Në historinë siç e pam. Dhe ndodh, domethënë, nuk ka ndodhur shkatërrimi i kësaj xhamie, as luftën e parë botërore, as luftën e dytë, e ndodh pak shkatërrimi i saj në luftën e fundit të Kosovës. Që me të filluar lufta në Kosovë, bombardimet e serbëve më shumicë, do thotë kanë filluar te biblioteka e xhamisë Hadumit. Thuhet janë djeg mbi 1000 dorëshkrime që kanë qenë në bibliotekën e xhamisë, këtu ku marrëm abdes pra dhe sot është rrafshuar më tërësisht. Kjo se çdo xhami e kohës kanë pas edhe kompleksin xhamia, duke filluar nga hamamet, hani, mektebja, këta këto kanë qenë kompleksi xhamisë. Me hamam i xhamisë Hadum të shkatërruar gjatë luftës dytë botërore, kurse hani i xhamisë që ndërtohet në vitin 1606, 10 vjet pas xhamisë, pra ekziston sot dhe quhet hani Haraqisë. Hani faktisht në kuptimin që më ka qenë motel, domodin. Han është nga persishtja, shtëp bujtin. Që kanë luajtur rolin e hoteleve të sodit. Dhe ka dhënë zoti pas restaurimit që është bën nga viti 2005 deri në 2009, nga 2009 që më mund këtu, është restauruar edhe në detajin më të vogël. Do të thotë 4 vjet kanë zgjatë rindërti apo restaurimet e tjera kurse veç restaurimi i brendshëm ka zgjatë diku 1 vjet e 12 ditë. Do të thotë 1 vjet e 12 ditë sa shpalas në vaktu. Po ka dhënë zoti dhe sot i kemi truajt në shumë senin këtë xhami dhe është një diçka që është interesante që nuk e ka asnjë xhami. Thuaj se në Ballkan nuk e kanë këtë veçori, se dia më po fokusojmë do pikat zeza që janë aty. Po. Ato janë vrima që janë bosh pastyre
është një lloj boshlluku. Dhe kur e kem studiu se si është ndërtimi I brendshëm I tyre, po e shihni. Ë, do pikat zeza, po. Al-Wahid al-Ahad, po dhe pas e lart. Okej. Okay. Ato te tre këndshë, ë? Te tre këndshë, ato pikat zeza, ato ndërtimi I brendshëm I tyre, po kështu. Vrimë me vrimën e brendshme, po ashtu është e lidhën dhe krijohet një lloj boshlluku. Romullak, në krejt xhamin është ashtu. Po. Pse kështu? Kan thonë për tre arsye. Por rritja zanit pak, që ata kanë menduar se një mjet për të rritë zanit si mikrofon e sodit, që kanë menduar arkitekti para 400 vjetëve për një mjet me rritë zanin, e dyta me zgjatë zanin, dhe e treta akustika me madhe xhamis. Që nëse e vrejmë qa që akustika të madhe kjo xhami, për mes tyre që kanë menduar arkitekti I kohës, pra, a shumë e theksume. Do thotë e ka mendu thasht jashtëzakonisht mirë. Tjetra është kjo xhami. Kjo është rujt faktikisht në restaurim, do thotë nuk është prekse. Po në restaurim, kanë dëmtuar ato pjesë. Është interesante se restaurimi janë gjetë këtu. Po. Se deri në restaurim nuk janë ditë. Do të janë luajë edhe me ngjyra. Bile, ata që kanë restauruar, njëri thotë e kemi dëgjuar nga primi derë atje, e a vit veshën vrim, ti ka me fol zanit vjen atje. Po, po. A dinosh një diçka? Po, po, sistem. E kanë përdor, Mimar Sinani ka përdor edhe te Hagia Sofia, për shembull, xhamia tjera, një sistem domodin akustikës që është dorë se xhamia e madhe, për shembull, nuk ndihet zonë se s'ka një sistem tillë. Edhe kupolla normalisht e luan një rol. Xhamia që ndresh në atë kohë, mos harrojm që kanë marrë një kohë gjatë për të plotësuar secili detaj. Kjo xhami do të thonë është filluar më ndërtu në vitin 1570, është përfunduar në vitin 1594-95. 25 vjet ka bërë që të ndërtohet kjo xhami. Dhe ka der Zoti, sot në Gjakov, në vetëm në qytet kemi dikon 18 xhamie, kurse edhe në Katoni kemi dikon 9 xhamie, 27 xhamia gjithsej, kurse në tanë Kosovën kemi afër 800 xhamia apo saktësisht 792 xhamia. Mashallah. Ka dashur Zoti gjatë luftës së fundit të Kosovës janë shkatërruar dikon një 218 xhamia e mos luftës së fundit të Kosovës për 13 vjet janë ndërtuar mos e 400 xhamia. Alhamdulillah. Është dyfishuar numri. Alhamdulillah. Normalisht kjo do të thonë se është përmbush nevoja se ka alaf shatë. Po vetëm edhe një fakt për mos më zgjat shumë, çdo këtu tash ka 107 shkrime në këtë xhami dhe çdo shkrim, jo vetëm këtë xhami. Gjitha xhamiat e kohës janë rreth e kanë një rol pse është ai shkrim aty. Për shembull, çdo këtë xhami, çdo mbi dritar janë ajete kuranore. Dhe çdo ajet fillon me selam. Dhe kemi 6 ajete në Kur'an që fillojnë me selam dhe 8-6 që mbi dritar këtu. Kjo është specifika e shkrimeve domodin po. E dyta, çdo shkrim që gjendet aty, në zakonisht në këto gjysmë kubet janë lartësime për Zotin. Dhe po e marrmi një shkrim pse gjendet aty si shembull dhe kështu shembull janë secilin shkrim. Tash gjithmonë për mos më zgjat shumë. Atje shkruan Subhan Rafi as-Sama' bi ghayri 'amad. E lartësuar qof Zoti i cili ka ngritë qiellin pas një shtyllë. Shiçok ku është ndërtuar pikërisht mbi shtyllë. Që do thotë ju s'un bëni pa shtyllë, unë kam ndërtuar, domethën pa shtyllë diçka. Ajo pa shtyllë është Allahu, faktikisht edhe praktikisht, domon fjala për po është një diçka është menduar shumë në të kalumën, cili shkrim ku po shkruhet. Dhe ka der Zoti ja ka dhënë kuptimin e vet. Alhamdulillah që kemi të tilla, më bëni Allah besoj suksese ndihmofte. Inshallah që Ramazani ka qenë si është më mirë. E na vizitonë gjithashtu edhe në Shkup, inshallah vi përsëri vizitojmë. Kjo ishte një vizitë spontane, pa planifikuar, por duhet shumë e kënaqshme dhe inshallah Allahu na jep këto informacione që vathemi gjithë vizitorëve. Zotë shpërblet. Na e kemi vizitë xhami edhe më herët, pas kemi pasur informata, kështu që tash faktikisht edhe kjo normalisht I inkurajon njerëzit më ardhë me vizitu edhe më. Ka vizitorë jashtëzakonisht këtu shumë. Ka vizitorë gjithë ambasadorët me presidentët gjitha këtu. Alhamdulillah, thash o simboli Gjakovës, bile o thamë gjithve, dvinin Gjakove, mos dvinin me vizitu këtë gjami, bjën si u kanë Gjakovë hiqë. Na do të të bënëm atës, si me pasë në gjithjuve, para se me shku ku I minis, me shku edhe më të gjami atë. Zodë shumë, Allah o drujtë, gjithve inshallah.